Autorët u larguar nga banesa e Morena Tarakut në Turqi me shumë amaramënse dhe bëhet fjalë për plot 340.000 euro ku përfshihen rreth 15.000 dollar cash dhe ora stoli të ndryshme qerdan dhe byzylyk. Sipas raportimit të televizionit Turk Show, hajdutët duhet ta kenë studiuar prej kohësh shtëpinë e Morenës. Ata dukeshin sikur e dinin se ku ishin gjërat me vlerë. Pasi kanë hyrë në shtëpi, kanë shkuar në dhomën e zhveshjes, dera ishte mbyllur. Fillimisht e thyen derën dhe hyn. I kanë marrë xhevairet, nga këtu më pas shkuan në kasafort. Ishin më shumë se 15.000 dollar, ora stoli, gjerdan, byzylyk. Mendohen se janë mbi 300.000 euro. Ka qenë edhe vetë këngëtare e cila në reagimin e saj ka publikuar në rrjetet sociale foto nga vjedhjet, ku shihet se i mungojnë bijuterit luksoze e Cartier. Grabitja e saj është transmetuar gjithashtu në një edicion informativ në Turqi, ku shfaqen edhe pamjet nga shtëpia e këngëtares.